Kam vijuar zgjedhjet sipas parimit një antar një vot për kryetar dege në Partinë Demokratike të Pogradecit. Të dielën e 17 prillit procesi po mbahet në Pogradec, në sallën e madhe të Pallatit Kulturës. Partia Demokratike dega Pogradec do të zgjedh kreun e ri të kësaj dege mes dy kandidatëve, Genti Ançela e Kasëm Galla, të cilët për televizionin Sot Shtat pranuan që ky proces është i qetë dhe po shkon normalisht. Ata nuk harrojnë të përcjellin mesazhin e Bashkimit të Demokratëve të Pogradecit. Procesi nisur në orën 8 të paradites dhe që përfundon në orën 18 të pasdites, ka nisur qetësisht demokratët si brenda familjes. Kanë treguar interes me kanë treguar interes sigurisht radhash e gjatë dhe mirë kuptim me njëri tjetrin, sepse jemi brenda një familje politike, kemi ndarë të njëjtat vlera dhe ideale gjithë vitet dhe jemi gjithë bashkë për mesazhin e Bashkimit sot. Për të ndarë mesazhin e bashkimit që besoj aty të gjithë dinë që jemi të bashkuar edhe që do jemi bashkë përballë regjimit më të korruptuar të kontinentit. Procesi i votimit është shumë normal prej orës 8 të mëngjesit dhe në vazhdim. Pjesëmarrja është shumë aktive. Shikohet interes në fakt nga demokratët, ndoshta si rralla si evidentohet edhe tek rradha e gjatë. Po, shpresojmë të kalojmë shifrën e votimit në për referendumin. E kuptoj. Ju keni edhe një mesazh sot, Bashkimin e Demokratëve. Patjetër, ajo është kryesorja. Unë do punoj, në qoftë se marr mandatin, do punoj vetëm për Bashkimin e Demokratëve Pogradecitar. Përmes këtij procesi zgjedhor, që nisi në orën 8 të mëngjesit dhe vijon deri në orën 18 të pasdites, përmes të cilit do të votojë 1531 antar. Duhet thënë se demokratët e degës së Pogradecit që kishin dalë për të votuar kryetarin e ri të forcës së tyre politike këtë 17 prill ishin të shumë në numër, ndryshe si asnjëherë tjetër. Si po ndjeni sot, më të lirë besoj në këtë proces votimi? Më të lirë kjo që duheshe dhe i ndjemi më të... Për një bashkim më të madhë të demokratë. Si po ndjeni sot në procesin? Shumë mirë, ja gjithë kjo pesmjare... Pregon që dëshira dhe jetja e demokratëve ndaj Berishës. Ndaj kryetarit më. Procesi është i lirë, nuk është se jemi të imponuar, kemi ardhur me dëshirën tonë. Ju vetëm jeni. Unë jam nga njësia administrative e proptisë të fshatit Slabi. Ecurinë e një procesi të qetë me mesazh bashkimin e të gjithë demokratëve për të rrëzuar pushtetin e Edi Ramës e konfirmoi dhe nën kryetari i degës së Partisë Demokratike Pogradec. Normalisht deri tani procesi po vijon me një pritshmëri shumë të lartë, ato që ne kemi pasur deri tani dhe deri në fund të procesit ne parashikojmë që do të ketë një numër pjesëmarrësish që nuk ka qenë të paktën për ndonjëherë të paktën këto 8 vite të fundit. Shikoj një interes të madh në fakt të demokratëve pogradecar, siç duket janë ethet e bashkimit, dëshira e bashkimit. Po, ky është edhe qëllimi jon. Normalisht të gjithë demokratët janë rizgjuar edhe ata të vitër, ka edhe shumë nga ata që nuk janë antar të listës të cilat listës së fundmi, duhet të themi, sepse ata janë antar të themelimit prej 30 vitesh të Partisë Demokratike, të cilët kanë rizgjuar interesin e tyre për të marrë pjesë në proceset e votimit për Partinë Demokratike këtu. Kjo tregon që Partia Demokratike, antarët e saj, njerëzit e saj kanë qenë aty, janë aty, por me qëllim i kanë lënë në gjumë ata që duke mos kontribuar për Partinë Demokratike. Kjo tregon që ne me këtë proces, me këtë rizim të madh, ne do të bëhemi një parti më e fortë, më e hapur dhe më e bashkuar, që jo vetëm të konkurojmë siç kemi konkuruar fatkeqësisht këto muaj të fundit brenda me njëri tjetrin, por qëllimi jonë është rrëzimi i diktaturës së Edi Ramës. Procesi i votimit sot përfundon rreth orës 18, mos gaboj? Po. Po, është e vërtet procesi i votimit ka nisur në orën 8 të mëngjesit dhe do të zgjat deri në orën 18 mbasdite. Normalisht të gjithë anëtarët ne kemi lënë për një periudhë kaq të gjatë me qëllim që të gjithë anëtarët duke parë edhe zonën gjeografike të rrethit Pogradecit që është shumë e vështirë duke përfshirë pjesën e Mokrës, fshatrat e thella të Pogradecit, të kenë mundësinë për të ardhur për të votuar dhe normalisht të kthehen edhe në destinacionet e tyre. Kujtojmë se zgjedhje për kryetar partie u zhvilluan këtë të diel edhe në degët e PD-s së Vlorës e Patosit.